Mirë se erdhe. Përshëndetje. Përshëndetje. Lumi nga Gjiloni. Lumi nga Gjiloni. Lumi, ta kena hapë me njerë telefonin, po unë fillova me tregu diçka dhe nuk e lashën gjys. Po, ish ato njejtë që duhen gura dijen të aty si në telefon. A gjete edhe ti vetën që ato shka thash. Për mua njejtë. Po. Po, une nuk jam inkuadru shumë herët, për shoqë që ajini të knoshën me shërbime publike. Jo, me shërbimet që të bën ty si individ, ku do që shkon? Do më thonë me blejt diçka, me u shërbime diçka, në fur, në butik. Mendova me bo një pytje ose një diçka tjetër, ose pas nga kopë mirë. Ke me ndu për shërbime publika, po? Jo, une për tjetër shërbime nova, të logarit, a hinë shërbime publike dhe vetëria publike? Po, shërbime publike është. Po pra, duhet me qenë. Atëherë në qovë se hinë qëtim, në qovë se muj me full në qëtim, jina shumë ke si qëtëtor, si njerë, si shoqnin. Ajo vetësia është dishka shumë numër një për si shërbim publik, qytet në rrugë. Po fletë vetëm për komunën e Gjilanit apo në përgjithsi për komunat? Katë hec, ka kohë shqiptor, po vëgarese dhe për Gjilane dhe për Kosovë, vëlla. Gjithande. Neve nga bjen me jetë gjithkun, tash jetë të e këshyrë njëri, fleshin për pora, les jetë të e këshyrë ëzit, gjine vuj, ka jama. Kështë shërbim të na është shumë katastrofë. Po, do me thonë vetëse publike na mungojnë është kërkesa jote ose kritika në këtë drejtim. Po kritik si shoqnijune përbaj, nuk përbaj këtë kritik si person, si drejtojna kukujna, po si shërbim që u folë marët, ke shërbim. Po, adi, ata që kanë ndorë për me ndërtu këto, me siguri e kanë bon një loj analize, Lumia, dhe kanë thonë qërë, me ndërtu nuk ka problemi ndërtojmë, veç nuk suni majmë, bre. Suni majmë, në dhënë se ajo kërkanë mirë mbajtje. Me ta zënja kilova unë e timës, po kjo është si fenomen, që kjo shërbim të na është zero. Është munges, po është munges, nuk ka, dhe më thonë, tualete publike. Që rrugës njerës të ukrynë nevoja fiziologike në tratë rrugës. Po, nuk e di jam dëgjove, Lumi, që... Në qovë dhe mëj me shku aloman atona, ishe gjinin mashkullore. Po. Rreth rrugës, hajde, shka me bojë ngrota ajo nona, ajo grua, ajo vojzë, ajo qikë, në autoban ose në rrugë ndryshme. Po, Lumi, apo më dëgjanë? Po. Kështu, isha duke thënë që... Ma mirë, po mendoj mira shkurt kësaj pune, këti mua beti, ma mirë është ta mos mi bo hiq, se sa me i bo edhe mos me i mirë mbajt, se masaj edhe kërcenot shëndeti publikën bërgjësi, ose nuk përdore në fare, vetëm besin që ashtu ato tualetet. Në qofë se nuk mirë mbajnë është tjala. Ne, u kryu, une... Piloj, ma. Piloj në krejt, nuk me i konvenon. Shtyje. Të përshëndesin, Lumi, falim derit. Lumi...